Rusia duke se është irrituar me Serbin, shkak për këtë janë bërë disa reportime të medjave ndërkombëtare për faktin se Serbia po lejon që armët serbe të përfundojnë në Ukrainë. Financial Times në një artikull shkruan se armët serbe po arrinë në frontin lindor ose Beogradi, po ushtet armë vendeve perëndimore. Për këtë reagoi zëdhënës i Kremlinit Dimitri Peskov, duke sinjalizuar se Rusia do të kërkojë shpjegime të detajuara nga presidenti Aleksandar Vučić. Gazeta amerikane Financial Times theksoi se që nga fillimi i operacionit të special ushtarak, Ukraina ka mundur të marrë municion nga Serbia me vlerë rreth 800 milion euro përmes vendeve të treta. Kjo media raportoi më herë se Vučić ishte në dijenit të informacioneve të qeverisë amerikane se armët serbe po përfundojnë në Ukrainë përmes palëve të treta dhe se nuk ka ndonjë plan për të frenuar një gjë të tillë. Kjo duket se nuk ka kaluar pa u vënë nga njerëzit e Vladimir Putin në Moskë, që janë bërë gati për i të rrequr veshin presidentit serb. Ne kemi parë dëgjuar të deklaratat të zotit Vučić. Këtë temë do ta adresojmë në kontakt me miqtan serb, ush-zëdhënës i Kremlinit, Dimitri Peskov, një nga njerëzit që pritet të përfshinë këtë çështje, është zëvendës kryeministri serb Aleksandar Vulin, politikan i cili po bën lidhje mes Beogradit dhe Moskës. Së fundmi ai sinjalizoi një ndërtim të mundshëm të Serbisë në aleancën BRICS, që llojiqet nga Rusia. Ky blok politik, financiar, ndoshta edhe ushtarak, është krijuar për të rivalizuar NATO-n dhe G7-n, dy grupime perëndimore të fuqishme.